Shef një ju orte se qysh bëhet këtu në Itali. Tu rregullu mollat, orte. Tu ndreq molla, tu vu pula në zësh. Po me qëra llafi ke pula në zësh, du dëfte një histori. Kishte qanë një që ka ne, kishte pas pula i shkreti. E i boshin dam këti komshiut qetër, i boshin dam ato pulat, ja hashin këtë kopshtin. Ja shqitshin fare kopshtin komplet pulat e atij shoqit. E i thot ke gruja e vet, i thot, o njeri, or burr, për shku më rethuj atij komshiut ti man ato pula atë në vend vet se na shqitën fare? Hec bre grua se s'kan shu bon pulat ta hej. Ç'na thu ta hej ti thomi burrit huj, mshil pulat mrena, pa ruhen pulat, shko bre njeri se si mi të morë zha prej kopshtit. Shku ka i shkreti, orti shesh, shefe bre veni një gjerthe, veni në rrjet të pula, e ha, tha ta hej, tha të rujmë pulat ne, meri, thot, s'ka problem. Qysh bon ki, Tëjt e dela ne ka pe shpoja, një të mush me një shport me vo e ki, e në një ti ne me ato voët, si shi ne unë këto mollat, atë ke kopshti i vet, ke i boshin dam ato pulat, e ru komshiun, sa shqit pulat komshiu, dela jë. Dela jë komshia atëjne, ki një të kap me shporte, një të shku me të një të let me voët. Thot për këto voe, pulat tuja i kanë bo, s'kum shme të bo. Pulat tuja kanë bo voet në tokë time. Ta hej këto voet më takojnë mue. Qysh bo ka e gruja, or burr, or burr, o njeri, me vrap të vejmë rrjetën e ti majmë pulat në tokë tonë se kanë shku e kanë vej ke komshiu. E she orte ta hej, ka zgjidhje. Ka zgjidhje, je kjo punë, je me hun kraha. Nuk zgjidhet shamata me hun kraha. E në unë ju përshëndes, tu bo punë gresh.